Mirë, kthehemi në studio, ka përfunduar edhe sfida e pare e kësaj dite, ditë me shi për Ilë Zvërtetës, e shumë e ngarkuar në gjithë territorin e Republikës, ka fituar Kuksi me Laçin, e naturisht vazhdojmë të përligjim këtë kampionat të krejtësisht paparashikueshëm dhe totalisht të çmendur. Naturisht kushtet atmosferike mund të kanë spostuar me 60 minuta takimin e Durrësit në Niko Dovana mes Dinamo City-t dhe Teutës. Megjithatë, zyrtarët e ndeshjes janë duke vlerësuar se ç'ndodh me kushtet e fushës atje. Shiu ka pushuar, meja të për të parë nëse do të luhet në orën 18 apo jo, por nëse shiu do të jetë vazhdimisht intensiv dhe i vazhdueshëm, dhe fusha nuk do të jetë në kondicionin e duhur për të luajtur, natyrisht sipas rregullores, ndeshja do të shtyhet me 24 orë për të luajtur ditën e nesër, po për të pritur orën 18, në orën 17 rregullisht do të luhet takimi midis skuadrave të Skënderbeut dhe Vllaznisë në Korçë. Mirë, vim tani flasim pak për këtë ndeshje me Ermal Tahirin jam dhe me Pano Gjigjon, përshëndetje, pas pak do të na bashkohen edhe dy kolegët e tjerë me startin e dy sfidave të tjera. Ermal fiton Kuksi. Fiton Kuksi dhe krejtësisht jo vetëm i vetmi vend që kishim një dilemë të vogël që ishte vendi i fundit, merr oksigjenin e plot dhe tashmë i ka akoma mundësi dhe përsëri në një fazë të mbetur ka 22 pikë. E kështu që me 19 dhe nuk e paraqyqonim dot, jo më tashmë me 22 Kuksin. Po, po tash shpresat janë shumë të mëdha, pas kësaj fitore, shumë e rëndësishme për Kuksin, e deshme për hir të vërtetës, si nga fillimi i ndeshjes deri në fund 96 minuta ka luajt Kuksin fush me një grind tjetër që se kemi parë ndoshta asnjëherë, por ajo që pash sot ishte që nuk u çekulibrua në asnjë lloj momenti dhe nuk ra automati. Kjo ishte më e bukura e Kuksit për këto 90 minuta. Ai ishte gjithë e përqendruar nga fillimi deri në fund të ndeshjes. Ndryshimi i madh nga trajneri, i madhi gjithë lojtarët në grind, edhe ndrimet që u bën po njësoj, po atë vrudhë, po atë grind kishin. Luajti me shumë kujdes Kuksit, sidomos në anën defensive, se anën ofensive ka me lojtarët e shpejtë që kishte. Shënoi një gol me goditjen e dënimit dhe me ndërhyrjen e Zhongos. Pastaj çdo gjë ishte për Kuksin, nuk pati asnjë lloj vështirësie, asnjë lloj problematike për sa i përket barazimit, sepse nuk e la në asnjë lloj momenti Laçin që të ishte i rrezikshëm për sa i përket anës defensive apo në problematikat që mundet dhe që ka pasur Kuksi dhe tashti. Dhe thashë dhe që në fillim bëhet për të themë dhe tashti që psikologjia me ndeshjes Kupës Republikës me kalimin e turnit i dha një tjetër psikologji e skuadrës dhe ekipit dhe besuan lojtarët dhe besojnë akoma më shumë të shimë pasë me këti tre pikëshi që mund të shpëtojnë në skuadrën në këtë kampionat. Në këtë kampionat, Pano, një fitore me shumë rëndësi, në Kuksi Laçi që rihap edhe atë pozicion që ishte pak me distancë, po bëhet një kampionat jashtë zakonisht i ngjeshur. E pa besueshme të kuptosh se çfarë po ndodhë. Si fillim duhet të thënë që ishte një fitore e merituar, sepse Kuksi e meritoi ta fitonte ndeshjen sot, bëri më shumë se Laçi, tregoi më shumë grind, sakrificë në fushën e lojës dhe rastet i pati më të pastërta. E dyta duhet të thënë që Kuksi kishte 16 ndeshje pa fituar në këtë kampionat. Pra kishte që nga muaji tetor që nuk fitonte një ndeshje, një trepiksh. Edhe kujtoi që ndeshjen e fundit të fituar pat mundur Vllaznin me një gol të Rashidit, humbje që Vllaznisë si kushtoi dhe stolin nga Migen Memelli. Pra, këto thjesht po i përmend që të kujtojmë fitoren e fundit të kampionat të Kuksit që ka që në muajin tetor. Por, duket që me ardhjen e Devollit në pankin, gjërat kanë ndryshuar të paktën për sa i përket grindës së kësaj skuadre në fushën e lojës. Po të shikosh, grindën e trajnerit është përquar te lojtarët dhe luftohet për çdo centimetër të fushës, për çdo top, dhe pikërisht këtu e fitoi edhe ndeshjen e sot me Kuksi. Sepse nga ana tjetër kemi Laçin që ishi mësuar të mos fitonte ndeshje, por të barazonte, por të luante mirë futboll, kurse Laçi sot duket sidomos lojtarët më të rëndësishëm ata që Laçi pret, Ujka, Subovale ose edhe Melo, nuk ishin në ditën e tyre më të mirë. Dhe kurse janë këta lojtarë në ditën e mirë, edhe Laçi e ka të vështirë të fitojë.
Megjithatë, u priste një ilaç më agresiv, tentoi her pas here 45 minuta para kishte disa momente Kuksi si çfarë mënyre zgjodhi i priti apo ishte më i kujdesshëm në hapësirë? Ilaçi. Kuksi. Kuksi. Kuksi jo, si jo, fituesi. Edhe Kuksi dhe Ilaçi të dy skuadrat luftuan për të fituar ndeshjen. Kuksi vetëm se kishte një gjë më shumë se Ilaçi, ishte imobilizuar dhe nëse nga fillimi i lojës deri në fund 90 minuta që të bën përshtypje është që filloi mbrojtjen nga Sulmi. Ishte ekipi komplet në blok me të njëjtën grind dhe lojtarët e Sulmit ashtu edhe të mesit fushës dhe të mbrojtjes. Po të shohësh edhe Beshida dhe Salami, po qoftë dhe Nikolaj në Sulm me shumë vrapime, me shumë kthime mbrapa për ndihmuar lojtarët dhe në asnjë lloj mënyre nuk i dha Laçit pjesën e fushës. Përveç minutave të fundit që deshta kapte në një kundrasulm, po prapë si prapë nuk i la deri mezi fushës ishte, nuk u kthye në blok të ulët për të markuar, por preferoi që të ishte dhe mund të them të luajtur në të gjithë fushën duke kontrolluar dhe mezin e fushës man to man me gjithë lojtarët e Laçit. Nuk e la në asnjë moment që çarkullonte topin Laçit, sidomos në mezin e fushës me ato tre lojtarët që ka dhe më të mirët. Por nga ana e Laçit, Laçi nuk erdhi sot në ditën, apo gjithë lojtarët nuk ishin sot në ditën e dur, në ditën e atyre që duhet patjetër 3 pikë fitores. Shkojmë në Kukës, është kolegu Bekim Lekica me Bevollin. Po, Bekim, eci. Po, profesor, sot arritët të merrni 3 pikë, të bëni një ndeshje e cila përfundoi me rezultatin 1-0. Si arritët të menaxhoni dhe të ndilni me pikë plota në këtë takim? Sinqerisht jam i lumtur për fitoren, edhe një pra për djemt, jemi bërë më të pjekur, dim të vuajmë, dim të lozi pisët, dim të dublojmë, dim të markojmë, edhe dy ndeshje pa pasuar gol, edhe rezultati s'ka ku shkon. Po, studje. Pa tjetër, po, Pano. Dhe voli për shëndetje dhe shumë urime, dhe shumë suksese për ecurin që kete Kuksi, sepse duket që i ke dhënë një tjetër fytyrë skuadrës. Doja të pyesja menaxhimin e energjive. Pra, është një skuadrë që në mesjavë luajtin 120 minuta dhe sot ju desh të vuan dhe ndoshta minutat e fundit, edhe pse duhet thënë se Laçi nuk është se ju rrezikoi. Menaxhimin e energjive doja të pyesja më shumë. Po, ano, unë e thashtë e ditë në parë që ekipi është fizikisht mirë, janë qunat të rinjë, edhe pas nese të bëjmë prapë 120 minuta, këta e përbalojnë, sepse janë djemë të rinjë, më përqenë se kanë dëshirë, duan të ecin para, edhe kjo është e rëndësishme në ndeshje futbolit. Sa shpresa keni, Devolli, ju vetë, personalisht, duke parë këtë skuadrë, tani e njifni në detaje skuadrën që drejtoni? Po mos kisha shpresa, nuk do vija në Kukës, ose jam i çmendur. Por, duhet të nga nesër të fillojnë punën prapë. Me këto detyra strikte, ato që punojnë më stërvitje dhe që të një aut, që një goditje standarde, se fitojnë ndeshja dhe me një aut, ose goditje standarde, si që fituam sot. Dhe të jemi të gjithë bashkë, kemi nevojë për të gjithë. Ja kam thënë një ditë në parë s'dua njëri të mërzitur, loz apo s'loz, mundësia do ju vitë të gjithve kape, mundësin, bujrën, fusha, vja kushta. Erman. Profesor Devolli, dy gjonë nga Krau Majtëse, ke qikë me problematikë. Jo, gjonë, është shkomot, sot, është serios, po. Edhe entuzia, sepse janë tre pikë me vlerë, po ta iri. Urime për fitoren, por ajo që më pëlqeu shumë ishte kjo. E gjithë skuadra mbroj në blok, që nga sulmusit që janë këthy sot dhe u bashkuan dhe ishin e kujliber, qoftë mes në fushës, qoftë me mbrojtjen, me një grind që ti e ke vetë në adënën tënde dhe ja ke përcjel këtyre lojtarve, nuk ra automatik të dyndeshje në asë një mënyrë, qarë i ke dhenë, qarë psikologjia apo filozofia i ke dhenë këtyre lojtarve brënda? Shumë e thjeshtë, e rësishme është që janë djemë të rinjë. Dhe kanë dëshirë të punojnë me seriozitet.
Dhe tjetra pastaj që dolozim me rregull. Kur kemi topin, kur skuemi topin, kur pësojmë tranzicion, edhe kjo më përqende të dyja ndeshjet që kemi filluar, jemi pjekur, thash. I bëjmë, dim të vonojmë aksionin, dim të vojmë, dhe kjo është e rëndësishme në sport, sepse shikojmë shuki zotin ndeshje çdo darkë dhe qa bon sulmusar ku vin, kur është e ekipi në vëshirësi. Ka, kjo është formula. Më pëlqeu urime mbledh fitore e rëndësishme kjo që vjen pas kalimit gjysmëfinale. Më pëlqeu kjo dim të vuajm, dim të luajm pisët. Çka konotacioni ka? Po futbolli ka dhe hile, armali që ditë kalosur tope, di shumë mirë. Ditë kur të manaxhoj rezultatin, vonesën e lojës, kur i bie topi portieri, kur është një aut, edhe këto janë pislëqet apo hilet e futbollit. Me gjithë do të bëjt për të mbyllur dhe pytjen që Pano theksoj, po duke e përforcuar, me kundërshtarët që ke parë, ti ke besim që Kuksi mund të alargoj rënjen nga kategoria? U kam besim që nga ndeshje e rallës, ti bëjmë një smetin po me këto detyra, po me këtë seriozitet, dhe mbi të gjitha po me këtë entuziasm, besoj se çdo gjë do bëhet me lehtë, me thjeshtë. Dhe përplasja e radhës është Vllaznia e Shkodrës, përsëri në Kukës. Skuadra më në formë e momentit. Ja thashtë të djemë e para ndeshjes që ne Kukësin duhet a këthem në një fortes. Kështu që se është Vllaznia apo është kushdo ekip, ne do e vlerësojmë njësoj dhe do i bëjmë njëzmetë njësoj, do sakrifikojmë njësoj, do lozim pisët njësoj, dhe besoj dhe me pak fatë, kjo punë do dhe pak fatë. Edhe shpesojmë që të vazhdojmë për para. Ok, sukses edhe uri me Bled. Falemderit, ishi me Bled Devollin nga Kuksi. Një sinqert. Dim të vuajmë, sot ishte edhe i mirë artikuluar, pa e fyër kurse si, po në këto letemi konstatimet e ti. Shiko, pa ti dhe fitorje tjetë dhe qëtësi, e? Fitorje ka dhe qëtësi të dalin fjalet vetë, por që kjo ishte një fitorje shumë e rëndësishme, duhet thënë, sot maronte Kuksi sot. Po, përfundonte ndoshta sezoni për Kuksin. Kurse tash është shpresë e madhe. Ndërkohë që tani është futur në lojë dhe për sa i përket sinqeritetit në deklaratë, ai nuk bëri asgjë më shumë sesa pasqyroi me fjalë atë që Kuksi e dha në fush. Sot, sepse vërtet ka luajtur futboll, ka ditur të luajë futboll, ka ditur të maksimalizojë mundësitë. Sepse po të shikosh golin vjen në një goditje standarde, po duket një goditje standarde e punuar, pra topi parë, topi dytë, pra ka diçka edhe që luajnë futbol, po pa tjetër pastaj edhe në këtë lojnë e pisët në thonjza, pra në hilje dhe futbolit, pa tjetër ne e mbaj mend si lojtar dhe volin që ka qenë mjeshtër i këtyre. I vetmi, i vetmi që i ka suportuar, kemi punë me profesor Starovën që do vi pas pak, i vetmi kemi debat madh me Starovën se i vetmi që ka besuar maksimalisht që prisni se do prodhoi rezultat dhe golli. Unë besoj që jo se ne s'kemi qenë dakord, po Starova ka qenë fansi primar, prisni se do bëj rezultat dhe i doli fjala. Jo vetëm për momentin, jo vetëm te Devolli se ka. Do ta kuptosh. Ka pas besim te shumë trajner. Te shumë trajner. Starova është dekani, siç thua ti, që nxjerr këto trajnera. Kështu që nëse nuk di ai se ku është dhe ku del, nuk ka se si. Megjithatë, nga kush pret ti që ta thot? Bujar Preqja për shembull. Bujar ka për arbitrat, nuk e ka për trajnerët. Nëse për të ardhur thjesht Roqja do ta kemi pas pak edhe Grande Starovën në studio, po thjesht realisht në debatet që kemi bërë ka pasur realisht një besim të verbër dhe absolut tek Devolli në momentin që e ka marrë Kuksin në këtë moment që e ka marrë, sepse është dhe i guximi i madh. Unë do shtoja edhe diçka tjetër. Nuk e ka pas vetëm te Devolli, por te gjithë trajnerët shqiptar. Dhe tek ato që kanë kaluar dhe kanë punuar, dhe ka punuar Sula me këto. Kështu që Devollin ka pas një çik më shumë ndjenjë Starova, sepse ka qenë jashtë, kanë qenë kondicionin e nxemjes. Jo, tashi që ka ardhë në fush, i erdhi e drejta Starovës që pse keni lënë nxemje gjithë të kohë, duhet ishte më përpara. 22 pikë Kuksi, Pano tani, 22 pikë, nëse folëm mbrëm, 22 pikë. Dhe një fazë pa luajtur. Ka një fazë pa luajtur, patjetër që me rivalet direkte ka të vështirë, sepse me Erzenin duhet të udhëtoj fazën e katërt. Pra nuk e ka një ndeshje, ai humbja më e vështirë e Kuksit ishte humbja me Erzenin. Pikërisht me Erzenin para dy javësh edhe u dënua për shkak të për
për punën e tifozëve, sepse nuk do jetë e njëjtë ndeshja e Kuksit kur të ketë tifoz. Kjo ishte një ndeshje pa praninë e tifozëve dhe grinda ishte prezente në fushën e lojës. Por 22 pik, patjetër që e fusin në lojë, sepse 4 pik në 27 pik që është faza e tretë. Nuk është vetëm 4 pik. Faza e katërt. Duhet kapësh 30, 28-30 është lart. Shkojmë edhe një herë në Kukës me Bekimin, e shoh me profesor Cungun. Po Bekim. Profesor, në Kukës erdhët, nuk arritët dot të merë një pik, të dilim e pik, e ishte terreni, apo nivelli lojës, apo gjendja lojtarëve. Për në atyre shumë që kishim marë për të fitu në ishin, duke pas parasysh, sepse kishim nevoj për këto pik, si për dal nga një situatë prej kosh pa fitore dhe natyrshëm që ishte ndoshtë allo momenti dhe po vend i duhen për ta bajt diçka tillë. Si do qoftë ishin ndërgjeshëm edhe për kundështarin pasi vite mas një moralit lartë duke eliminu Partizanin kup. Edhe një farë mënyrët dhe matematikisht ishte ndoshtë në ishja fundit apo mundësia fundit e ti ekipit për të përvu për të qëndru në matematikisht në superiore. Që i më mundu me ti bashim konkrete këtë gjana dhe ekipit. Besoj që edhe kundështari luti shumë fort, sikur se dhe na. Gjithsesi episodet banin edhe nëse mund të them jo diferencën, por sollën këtë rezultat. Pra, është matematike thjesht, nëse nuk shënon, nuk mund fitosh në ndeshje. Ne patëm mundësi me port bosh, nuk është bajmë. Dhe në një moment caktuar, disa ekuilibrit, nëse mund të them kështu, në një goditje standarde, pa kuptim, them drejtën. Kundështari godet topin, mirë se godet, por ka edhe kohë edhe për ta shtyn port. Edhe na, pa tjetër, një pasivitet i cilët nuk duhet ta bashin, nuk duhet të japshin këtë mundësi. Futë mërë në terrenin, era e male, gjithësësi, nuk mund të thamë se ekipi nuk u mundu, nuk u përpjek, në ishë nga në eshe tjetër, dëshirë pat, shpirët pat, pat edhe momentet bukra lojet, pat mundësi edhe për të shënu, por shafë si problemin kërësor edhe natyrshëm edhe mos shënimin e goleve, gjatë cilën vetë edhe statistika të regojnë për një numër shumë vogël sa i përket mënyra apo golit në tek ekipi Laçit. Pra ka shumë pak, si nga sulmi ashtu edhe nga, ka shumë pak kontribut për të zjarë golin. Po, Ermal, Ermal, po. Profesor, jam dakord me gjitha këto që thatë edhe u vure ajo që shof unë të këpjesa e sulmit, se pjesa e mbrojtjes një gabim, që është përmendimin timi pa falqëm se një goditje dënimi, 20 metra trajektore topi që mos tjeti pa markum nga mrapa, kjo është e pa falqëm, po është gabim edhe individual, ndoshta i mbrojtësit atje ku ishte. Ajo që vurare ishte kjo, nuk pash të tre sulmusit që janë, po të kap të tre sulmusit, po kap dhe mes fushorët, që nuk e prekin zonën, nuk janë brënda zonës, së povale më shumë është jarë zonës e sa brënda zonë, dhe kjo e ndërlikon shumë ekipin e Laçit për të shënuar se ka pikën e referimit brënda për të mbajtur ndoshta dy qëndrat e ekipit kundështarë. Të falem në rej për pyetjen, Ermal, dhe konstatimi jo dhe shumë i drejtë. Nuk duhet t'i nalim t'i kthejmë dhe fjalëve të para që thame, por besoj se shumë e qartë, kjo është një shtërpsi nëse mund thamë kështu në gjatë gjithë fillimit sezonit. Po të shojmë sa kanë bëma sulmusat, apo me sfoshorët janë shumë pak gola. Jena mundu shumë gjatë gjithë qa javet për të pojnu për këtë aspekt, për të kenë prezent që i statë dhe jo vetëm sulmusat, por edhe me sfoshorët e qenërës, më rënda 16 kundështare, por është një situatë, apo në masakte nuk mund të jetë dënë kohën e vetë, nuk mund të bëhen gjanet për i ditë apo për i javë, por në fakt edhe koha nuk është në dispozicionin tonë, kështu që do të mundon të bëjmë asë që mundën edhe të përmisojmë ata që mundën, djemë kanë një farë nëshimit në lojën e ti, po i referojmë gjithmonë në ishje sparë me Egnatje. Por, gjithësi, thash, ka shumë gjanët cilët duhet i nëreqim dhe shpresoj që noshta dhe një fitore mund në bëndë shumë një në aspektin edhe psikologjik lojtarëve dhe mu që liru i fje dhe me në rikëthu qëtësin për vazhdimësin. Pano? Si fillim, profesor, duhet i uroj suksese për këta aventur të Laçi, edhe pse po më vjen keq që në mëdhen
është humbja e dytë. Po Shkopin Magjik një trajner nuk e se e ka që për 3 ditë, 4 ditë të ndryshoj komplet një skuadër kur shkon. Unë doja të bëja një pyetje specifike për lojtarët më kyç të kësaj skuadre që janë Ujka, Sobovale, që është Melo, duket sikur nuk janë në momentin e tyre më të mirë dhe nuk është asnjëri prej tyre në momentin më të mirë. Sa të penalizon kjo? Sidomos për atë që thua për shënimin e golave. Faleminderit Span edhe për urimin. Sikurse faleminderit edhe për pyetjen. Unë Laçin e kam ndjek fakt gjatë gjithë sezonit, për shumë arsye, duke kanë një ekip i cili unë kam bërë pjesë dy herë, kjo është era tretë që kthehem, pavarësisht në kohën e tjera dhe në organik tjetër. Por sidoqoftë kam pa ndeshje të mira këtij ekipit. Sikurse unë mund të referohem pjesë të cilët unë jam prezent, prej dy ndeshjes, kjo ndeshja e dytë, pra eksaktësisht për 8 ditë jam këtu. Edhe duke ju referuar nga ndeshja e parë tek e dytë, unë mendoj se Ujka ishte një ndeshje pozitive, Ujks. Sikurse edhe Cordero është një lojtar i cili është ambicioz, me cilësi të mira, gjatë cilën ka dhënë një shpirt gare që cilët fakt Laçi ka nevojë për ta pas, se ka humbur paksa kjo ekip nëse mund të them këtë luftë të cilën e ka pas Laçi, por kjo luft nuk ka se duhet ta ketë Laçi, por duhet ta ketë çdo ekip që duhet luajë futboll. Pa dëshirë, pa shpirt dhe pa luftë sportive nuk mund shkohet asku. Sidoqoftë sot ishte shumë ndryshe si lojë, por thash edhe më përpara, kjo atjetë patjetër që ja penalizim se nuk ka se kena mundësi tjera për të bërë zgjedhje tjera dhe natyrshëm që mos po them gjendja optimale e ty apo sportive në një individi, sidomos se sulmosi Sobovale, natyrshëm që na penalizon shumë. Por do të kërkojmë në grup më të mirën e kësaj, por kërkojmë kontribut nga gjithë, siç e thash edhe më përpara pyetjes Ermalit, nuk është të thënë që duhet sulmuesi dhe do të presim çdo gjë nga sulmuesi i Challengers. Pra duhet të kontribuojmë gjithë, jo vetëm sulmuesi dhe krava mes fushorit, por askush nuk na lëllon ai mbrojt, siç e psume me bona dam kundërshtorit në standarde. Kështu që është një situatë komplekse dhe cilët na duhet ta ndryshojmë dhe kjo ndoshta është edhe problemi i këtij Laçit të Simjetit, që nga fillimi i sezonit dhe deri në momentin që flasit, mos shënimi i golave, sikurse ku nuk e shënon i gol, besoj se do të rrish tan lojën në tension dhe një gabim penalizuar është shumë e vështirë me për ta rikthyer situatën. Mirë profesor, faleminderit, suksese në VIMSI. Ishim me profesor Armando Cungun. Natyrisht pas pak do të kemi vetëm një ndeshje, nuk do të zhvillohet takimi Dinamo City Teuta, përfundimisht të shtyr për një datë tjetër. Departamenti garave pranë Federatës Shqiptare të Futbollit ka vendosur shtyrjen përfundimtare me gjithë përpjekjet e klubit futbollit Teuta organizator dhe jo vetëm për të bërë të mundur, le të themi, zhvillimin e kësaj ndeshje, kushtet e rënduara atmosferike, shirat e vazhdueshme, ndërmjet shumë ka bërë të pamundur sfidën e zhvilluar sot. Ishte në projeksion për të luajtur në orën 17, u shtyn në 18, por është thuajse e pamundur, do të luhet në një datë tjetër që do të komunikohet në kanalet e komunikimit të federatës në ditët në vijim, se kur do të zhvillohet ndeshja Dinamo City Teuta. Sot nuk luhet, kemi vetëm një, ajo që do të nisë në orën 17 në Korç, midis Skënderbeut dhe Vllaznis. Këto janë pamjet që vinë nga stadiumi i qytetit të Korçës, stadiumi i Skënderbeut, aty ku natyrisht pas pak do të jetë një sfidë delikate, interesante, e dy skuadrave që janë brenda kaqes, e Vllaznis, që është atje dhe ka shansin të shkojë dyta t'i afrohet fare afër Egnatias kryesuese, po natyrisht dhe Skënderbeut për të ruajtur pozitat e saj. Jo pak ekipe këtu kanë ngecur, po do ta flasim pak më vonë me të ftuarit që do t'i kemi pas pak, natyrisht nisur dhe nga përgjigjet panot të dy të edhe të vetë Sungut. I mbetet punë e madhe. Kjo është në fundit Sobovale është punë vetëm. Punë e madhe, shumë punë kolosale, sidomos për sa i përket aspektit të shënimit të golave. Pra Laçi, nëse është një nga skuadrat që pretendon, pra deri para disa javësh pretendon të ishte një nga skuadrat që do konkuronte edhe për Final Four, me 28 gola të shënuar, është shumë pak për të krahasuar me skuadrat e tjera. Pra vlen të theksoj se Kuksi, një nga skuadrat më të dobta, shënoi sot golin e 25, pra 3 gola lart Laçit, për të kuptuar që
vështirësia e kësaj skuadre për të arritur te goli është e madhe. Dhe duke parë që Sobovale nuk është më ai fazë parë, Cungu do ta ketë vështirë. Dhe kalendari specifik për Laçin, sepse i ka vënë përballë dy skuadra nga ato që e kanë si mundësinë e fundit qëndrimin e superiore. Pra nga Kuksi, që e kishte mundësinë e fundit sot, shkon në një tjetër transfer në Rogozhin duke luajtur me Erzenin. Duke ditur dhe gjendjen e Erzenit, që ka këtë mundësi me Laçin për të marrë pikët e shpresës, pra i bie Laçit e njëjta histori të ketë edhe për pak ditë. Laçi hyn në problematik. Patjetër që hyn në problematik, se janë 20, është 30 pikë, dhe të tjerët që po vinë është 26 pikë, është Erzeni. Pra Erzeni me një fitore në takimin direkt me Laçin, është që po e fut Laçin te zona me rrezik. Kështu që tash unë mendoj që Laçi besoj se ka pamarrësisë matematike e Leon, po besoj se ka mejen më shumë për lartë sesa ka mejen më shumë për poshtë po e gjimojnë. Duke pas parasysh që TU sot një ndeshje më pak është 28 pikë dhe nëse fiton kalon Laçin atëherë mbetet në zonën e play-out. Laçi me këtë humbjen e sotme do shikojë më shumë nga poshtë se ka punë me pjesën lartë. Dhe duhet të sillet si një nga skuadrat që luajnë për të qëndruar në kategori, sepse ndryshe sillet një skuadër që do të qëndrojë në kategori dhe ndryshe sillet një skuadër që do të kapi play-off. Final Four. Mirë, shohim edhe një herë, le të themi momentet kryesore të kësaj sfide në Kukës fituar nga skuadra e Devollit 1-0, momentet pikante, highlight-et e kësaj sfide dhe kthehemi të flasim futemi në zonën e Skënderbeu Vllaznia. Përshëndes gjithëve ndjekës të MCN Televizion me këto pami drejt për drejt nga Kukës Arena, gjithçka gati për startuar sa i përket kësaj sfide të vlefshme për javën e 27 Abisnet Superior, një takim me mjaft rëndësi sot me Kukësin që pret në shtëpi sot skuadrën e Laçit. Skuadrat ndaleshin një barazim 1-1 dhe gjot këtu edhe vërshëllima e kryesorit Albert Doda jep këtu startin këtij takimi me Dodën që arbitron në ndeshjen e ditë 5, si kryesor, u mund të rrezikoj një situatë standard të volitshme për të kërcënuar portën kundërshtare. Shkojmë disa lojtarë brenda zonës, janë 6 lojtarë në zonë e 16 metrave tashmë. Krosimi mjaft interesant, por ka patur një devijim në fund për ta dërguar tashmë. Për t'i dhënë mundësinë gol në saj deri në këto minuta. Le të shkojmë me krosimin mjaft rrezikshëm, topi që mbetet aty nuk arritën dot ta shfrytëzojnë ashtu siç duhet këtë mundësi. Një shans i art për shkojmë dhe këtë krosim drejt zonës, mundësia mjaft e mirë. Nuk arriti dot të koordinohet ashtu siç duhet Mario Beshiraj. Shikojmë edhe një herë tjetër lëvizjen e ka kërkuar ato dhe ka qenë pikërisht për të kërcënojnë atë zonë. Nuk mund të bën mjaft rrezikshëm. Shikojmë këtë goditje, tresa në fund, por pa dyshim që ngrihen edhe polemika sa i përket asaj ndryrje. Fillimisht topi devijuar nga ana e Tafas në ndryrje e Selitës ndaj tresës që ka ngritur dyshime dashmë dhe pritet të merret edhe një konfirmim i nevojshëm nga ana e Salami. Marja që është fantastika, Salami që përpiqet të vijojë më tej. Ky pasim dashmë mundësi, goditja! Mjaft e rrezikshme dashmë kjo tentativë e Mingos. Edhe reagim më pas. Arrin të bëj gjithçka ashtu siç duhet, duke lënë pas edhe Silva për të gjetur këtë pasim dhe goditja në fund e Mingos që rezulton e gabuar. E shkëm edhe një tjetër. Dhe dëgjohet këtu edhe vërshëllima e Albert Dodës i jep fund këtu kësaj pjese të parë. Edhe Salami i shtrirë dashmë për të evituar një goditje tokazi. Ujka, goditja, mjaft e fort, kjo goditje Sergio Ujkës, por edhe rrezikshme në fakt. Ujkë të fitoj kodi si për të dhe mundësin dhe lojtarve tjerë me pasimin fund që është mjaft interesant. Shkëm goditjen, qëndrore. Asaj. Shkëm edhe topin që shkon drejt zonës, me dhe ty goditje në fund. Shkon rrjet, festa që i takon bëri lindorve, betet i shtangur tashmë, dhe dërguar top drejtë rrjetës dhe për t'i dhënë e përsin skuadrës Kuksit. Edhe shikojmë më pas. Edhe këtë gol
festa pas e Mari Beshirajt, pas këti gole djedur. Shumë dhe topin drejt zonës goditja, çfarë reagimi gjana e Dajsinanit, por si dhe qoftë shiet që duket qartë zi, gjithë lojtarët e tjerë që janë në zonë për të luftuar fort në ajër, goditja, shkoj jashtë, nuk arriti do të gota. E që kemë edhe njërë tjetër është gjendur, krejtësisht i lirë në fakt, nuk ishte shqecimin asë një prej lojtarëve të Kuksit, i nënvlerësuar, por nuk lejon që të luhet më tepër Alper Doda. Një fitore mjaft e rëndësishme e Kuksit sot 1-0, një tre pikësh mjaft i vlyer për Verlindorët që i ngjit në kuotën e 22 pikëve duke mbajtur gjallë shpresat e tyre për të mbijetuar edhe për një sezon tjetër në Abisnet Superiore. Mirë, kthehemi në studio. Kthehemi në studio, ishin highlights-et kryesore të kësaj sfide midis Kuksit dhe Laçit. Natyrisht, përpara se të shkojmë tek zona me që na janë bashkuar në panel, Suleman Starova, përshëndetje Alban Gjani. Përshëndetje Alban. Starova, fitore tjetër e rëndësishme Devollit. E Kuksit. E Kuksit. Po, mirë, okay, drejt. Korrekt, je, po Devolli këtë Kukës e komandon dhe e trajnon ai. Qartë. Teknikisht dhe taktikisht. Devolli është një trajner i tashmë një trajner që ka eksperiencë në kampionatin tonë, një fëmijë në kampionatin tonë, edhe pse ka pas një pauzë gjatë, por puna kur ke bagazh dhe ndje kampionatin edhe të shpërblen. Ka bënë një skuadër shumë robuste, ka tregu që ndeshin e partë vetëm kundër Partizanit kampionat që e vurin vështirësi deri nga minuta në qofë se jam i sak nga minuta 65-66, kur u akordu një penalti në kampenat dhe dhe në atë moment e vuri Partizanit vështirësi, si që e vuri vështirësi dhe i hoqi mundësin Partizanit, edhe për qenë vetë kandidat për të vazhdu garën për Kupën e Republikës. Kjo ishte një fitore rëndësishme personale dhe ti, sepse në gjallë shpresën skuadrës, ndoshta ishte treni fundit për Kuksin, jo me matematik, por se fillon rëndohet edhe ana psikologjike. Po tani është kundërta, vjen kundërta. Tashti është hapur, fshësitë janë evidente, nuk diskutohet. Ajo që bën një trajner shpejt Gerdi është që rrugullon fazën defensive, bën skuadrën kompakte. Këtë ka mundësi të bëj në një aspekt kohor, domethënë. Të shkurtë, më sjero vetëm një pjesë, po shkëpuz vetëm një nga frazat e Devollit. Dim të luajmë pisët. Janë shprehje që përdoren brenda metaforës, si duhet me brenda rregullores janë të gjitha. Po, qartë. Brenda rregullores është edhe kur ti vonon lojën, kur ta vonon kundërshtarët e tu humb pikët. Jo, në aspektin metaforik është kjo, po vetëm kuptimi i kësaj. Që ta, domethënë, bëhet gjithçka për gjithçka për objektin që është objektivi që është fitoria e ndeshjes, realizimi i objektivit. Duhet ti bësh të gjitha gjërat në futboll dhe që dalësh i fitu. Duhet t'jesh edhe hilacak, ka në gjumë popullore është hile, nga ana teknike është findja, por ka dhe anë tjetër që janë edhe hilet e lojës, që vinë sigurisht nga eksperiencë e njeriu që ka kohë. Në total për të marrë rezultatin. Mirë, për pare se shkojmë të këtë 2 trajnerët, Alban, vazhdon të përligjet ajo që e them shpesh, kampionati që mëndur me gjithë fitoren e Kuksi sot, po dhe me atë klasifikim që shojmë. Kuksi u rikthye tek fitoria, por në aspektin e lojës, normalisht i priste diçka më shumë nga Laçi, por mbeshe shumë e vakët, paraste, afroheshin aty afër dhe nuk arrinin dot të konkretizonin. Ndoshta kjo është gjëja që më tepër më shqetëson, sepse ardhja e një trajneri i ri, normalisht duhet, trajneri vjen pra për të dhënë një frymë më shumë, dhe nuk e di sa kohë do t'i duhet cungut për ta rivitalizuar skuadrën e Laçit në këtë pjesë. Dhe humbja kësaj ndeshje direkte, pra me një kundërshtar direkt, ndoshta ja vërtetson pak. 8 pikë nuk janë asgjë me këtë kampionat të çmendur. Ky është kampionati në raport me një vit më parë, Alban. Jemi aty Kuksi ka patur më shumë pikë. Jo te Kuksi, them në tërësi. Kuksi dhe Erzeni ka patur. Them në tërësi për ngjeshjen e klasifikimit. Ndoshta vjet ka patur pak më shumë gjeshje në fund, pra kanë qenë më shumë, po aty jemi me distanca. Dukur se kanë një diferencë të jashtëzakonshme. Janë edhe 9 ndeshje të tjera për të luajtur, kështu që ekipet janë aty do thosha. 30 pikë Laçi,
Laçi është mes dy zjarreve, ndoshta vetëm ajo skuadër që duket sigurisht është mes dy zjarreve. Kuksi merr pak oksigjen do thosha sepse kishte ja 7 tetumje që bënte Radhazi dhe shpresoj që të jetë ky për ta bërë më interesant fundin sepse më duk si skuadra e dorzuar deri javën e kaluar, si skuadra që ishte dorzuar e para skuadrës dorzuar për këtë kampionat. Nuk rezulton kështu dhe edhe pse ka humbur çuditërisht mua më ka lënë një përshtypje që kjo skuadër ka një lloj brumi, pra që nuk i meriton aq pikë sa ka me grupin, kemi thënë fjalë të mira kur ka qenë drejtimin e Nicës. Mungesa rezultateve bëri që të ndryshojë Nica, të ndryshojë Eqeri pas Nicës, tani Devolli që gjithsesi është një ekspert, mbaj mend që ka drejtuar shumë skuadra në superiore që kanë qenë për mbietesë dhe besoj që e njeh këtë situatë, ka qenë edhe një herë tjera në këtë situatë dhe me karikimin që mund t'i jap do ta tentoj. Po jo se nuk besoj se ka detyrim me patjetër që ta shpëtoj Kuksin. Ai që e merr drejtimin e skuadrës normalisht që e merr për ta synuar. Por që në ato pozita që e ka marrë normalisht që ma fitoria sot me jep justifikuar. Mirë. Pas pak është Skënderbeu Vllaznia, një sfidë që do të mund ta ndiqni në MSN, në komentin e Olx Stojanit. Përpara se të shkojmë tek formacionet dhe të shohim edhe me miqtemi në studio, ndjekim pak dy trenerët për katës në vigjilje të kësaj sfide, profesor Qetip Osmanin dhe Ivan Gvozdenović. Sigurisht për ne çdo ndeshje është e rëndësishme, veçanërisht kjo e radhës që vjen. Edhe mendoj se jemi të gatshëm për një rezultat pozitiv. Po një ndër ekipat që luan futboll të bukur në Shqipëri, ashtu që masat që duhet miren para çdo lojë sigurisht se kemi marrë. Edhe stojmë në korç për me plot optimizëm për një rezultat pozitiv. Gjitha kundështarë fletë të duhet të ndalim Vllaznin, por me gjithat me nuk ngarkoha në me kote, sepse është futbol, është lojë e reje, ashtu që nuk absolutisht nuk ngarkoha në këto fjallë. Jemi gati, do më tonë, nesër, si gjithmonë, jemi vetë të mendoj për pikët. Kemi shumë respekt për skuadra Vllazni, sepse është një skuadra shumë mirë, shumë fort, një emër shumë mirë në futbolin shqiptar. Por ne jemi Skënderbeu dhe jemi vetë të mendoj për vetë. Nesër do luajmë një ndeshje bukur me tifozë bashkë edhe do provojmë gjithta në fush do dalim me një sukses. Po doshta është koha për revansh, sepse edhe Laçi, përpara Laçi nuk kishi mirë statistika, edhe Laçi fitoi edhe tu 1-0 edhe jashtë 1-0. Domethënë edhe Shkodra tani nuk kemi asnjë pik kundër Shkodra, edhe kjo është e minus. Shkodra ka favor nga këto statistika, mund të them. Por nesër do provojmë gjitha, po, është si pak revansh, por revansh në fusha, revansh do luajmë futbol, edhe kush është më mirë do fitoj në ndeshje. Deri tani jemi në vendit 4. Tani nëse mund do kapim vendin 4, ne do luftojmë. Ishin dy trajnerët, Osmani dhe Gvozdenović. Natyrisht, futemi pak tek kjo sfidë sot. Shumë e rëndësishme, janë dy skuadra pano të kaqes. Janë dy skuadrat më në formë në qoftë se marrin 5 ndeshjet e fundit. Pra janë dy skuadra që kanë 4 fitore, 4 fitore resht i ka Vllaznia, kurse Skënderbeu ka 4 fitore në 5 ndeshjet e fundit, pra ka një humbje atje midis. Por janë skuadrat që po marrin pikën maksimale më së fundi, moralin e kanë të lartë që të dyja, vinë në një përballje Skënderbeu që nuk i ka marrë pikë Vllaznis në këtë edicion, ndërkohë që Vllaznia duket në momentin më të mirë, jo vetëm të këtij sezoni, por të disa sezoneve resht. Kujtoj vetëm epokën e Bërdarit që vinin fitoret njëra pas tjetrës dhe gjë që ka sjell moral, atmosferë shumë pozitive në dhomat e zhveshjes. E vetmja pikë pyetje sot patjetër do mbetet porta, sepse siç e dim, dy portierët e parë janë dëmtuar te Vllaznia dhe sot debuton një portier i datëlindjes 2005. Ajo ndoshta mund të jetë pika më po themi kyçe. Është zgjidhje e imponuar, emergjente. Ja, por më thonë që është shumë më i mirë. Në kap, jo shumë më i mirë, se ndoshta e nxjerrë konteksti, është
po ka aq i mirë sa të tjerët, siç janë indicjet që vijnë. Por ne ta shohim. Akademia e Vllaznis gjithmonë ka nxjerr lojtar, cilësor, portier, mbrojtësa, mesfushor, sulmues. Absolutisht jam sepse këtë e thon statistikat. Por ndryshe të luash ndeshjet e akademisë dhe ndryshe të luash në kategorinë superiore mes më të mirëve. Vetëm këtë dyshim kam, megjithatë ky thjesht është një paragjykim, sepse ne duhet ta shikojmë. Duhet ta shohim. Alban, dakord jam me Panon, janë dy skuadrat më në formë të momentit për këto javë të fundit. Vllaznia kryesisht që ka atë kurbën në ngjitje tepër të fortë, ka shansin sot që t'i afrohet Egnatia Sedin. Duhet parë Gerti sot mbi gjitha sa do ndikojë 120 minutësh. Kam përshtypjen Vllaznia komplikoi pak, e kishte 2-0 thuajse sigurt dhe komplikoi pak dhe vërtet fitoi në mënyrë tenistike, po themi, por që 120 minuta peshojnë. Portieri absolutisht ju përmendi, luajti ato 2 minuta kundër Erzenit në fund, mund të jetë portier premtues, do ta shohim sot për të parë dhe për të patur një ide më të qartë, sepse nuk është se kemi patur mundësi për ta parë. Transferta më duket e vështirë. Skënderbeu her pas here më krijon idenë si një skuadër e fortë, pastaj i fut një gjumë, humbet brenda këtij kampionati dhe pastaj ringjallet prapë. Pra e ka bërë her pas here këtë, aqsa dhe shpeshherë Vozdenovic edhe në intervista nuk ka ditur se çfarë përgjigje është i jap. Tu i referohem edhe ndeshjes që humbi 5-0 me Vllaznin para 10 javësh dhe ku ishte vërtet i habitur se si skuadra nuk arriti dot që të imponojë përpara Vllaznis. Sot janë kushtet tjera, luan në shtëpi, Vllaznin e ka përballë, por që mbetet për të parë si potenciale pastaj si në emra, normalisht që Vllaznia qëndron më lart. Duket më në formë, me thonë shifrat, kështu që kjo është interesante për të parë. Skënderbeu ka marrë maksimumin duke përfituar dhe nga hapat falc të shumtë që ka bërë Tirana, problematikat që ka patur Dinamo dhe ka arritur të jetë aty në vendin e 4 me ato 37 pikë, por që kam përshtypjen po të kishim një skuadër pak më në formë, realisht do ta kishte shumë të vështirë. Por për momentin po gëzohet këtij vendi 4, do shohim sot që ose do të ketë mundësi pra për të bërë dhe një lloj shkëputje nga Tirana, sepse do të shkonte 4 pikë nga Tirana dhe realisht mund të ishte pak më komode në ato pozita. Se sa do t'i vlej pastaj Final Four-i, kjo do të shihet më pas. E dim shumë mirë në kushtet në cilat ndodhet skuadra Skënderbeut, kështu që kam përshtypjen do të jetë nga vetëm skuadra që nuk do të mund të ta shfrytëzoj maksimalisht, le të themi, si skuadrat e tjera Final Four-in. Jam kurioz për të parë se si do të jenë skuadrat, se kam përshtypjen në këtë përballje direkte në formë shumë të mirë vinë të dyja, kush do ta prishë këtë Mirë, shohim pak. Bashkë si do luajm. Mund të më dhon një dy nga ana teknike, ose se kanë shumë gjëra të bashkë. Të lash jo pa qëllim se do hedh informacione tani prandaj. Prandaj mirë. Prandaj moraj më tepër një opinion mediatik, hedhim pak rreshtimet respektive Skënderbeu sot si pritës, natyrisht me Alia në port, Dumfur Prenqi e Ramos në qendër me krahat në mbrojtje Gërço Evangjeli, Juri Rabiu e Liço para mbrojtjes me Rashicën dhe Nikain në vijën e sulmit. Starova. Shiko, ajo që doja të thoja në fillim fare është që kanë disa gjëra përbashkëta të dyja skuadra. Gjëja që i bashkon janë të dyja në gjendje të mirë psikologjike. Skënderbeu duhet kujtojmë që gati e ka marru objektivin e këtij vitit. Është ka skuadrat që ka marru, e kanë deklaruar që kemi hyrë këtë kampionat për mos me ranga të gruja, të evitojmë mundësisht ramen edhe play-out. Mirë, për të qenë korrekt, ka zauruar objektivin në fillim. Që do të thotë. Jo se e ka mbaruar. Që do të thotë. Po. Ta shumë, them, me matematikë, ndoshta po t'i humi të gjitha, mund të rrezikoj, po. Duhet të fitoj dhe skuadrat e tjera të gjitha. Po, normal, pra. Kështu që, pse e thash këtë gjë, ky është një avantazh shumë i madh, sepse skuadra është në euforinë legjitime që t'jep pikërisht kjo gjë, pra që ti ke realizuar objektivin, ka një atmosferë shumë të mirë grose dhe ambicia e lojtarëve të ri për të bërë më të mirë. Janë lojtarë gjithë që janë në qendër të vëmendjes gjithë skuadrave të tjera, duke filluar që nga Tresha Sulmit me Nikaj, me Rashica, me Franklin apo Liço etj. Lojtarë të tjerë që janë dhe kanë bërë këtë skuadër që të tërheqë vëmendje. Po Vllaznia ka një ndryshim se stresin e ka qik të vazhdushëm për mirë, sepse nuk është kënaqë me këtë gjëndje shumë mirë që ka.
po e di që ka një detyrë shumë të madhe, ka një detyrë për të dalë kampion. Apo jo. Edhe duke pa nga ana teknike skuadrat ka një diferencë jo të vogël Vllaznia me Skënderbeun. Vllaznia është plus 11, ndërsa Skënderbeu është minus 6. Vllaznia ka një superioritet shumë të madh çënimin e golave në krahasim me forcën e Skënderbeut, që është më cinik. Edhe 35 gola ka shënuar Vllaznia dhe 26. Ndërsa ka diferencë madh 24 gola, Vllaznia është ka skuadrat që ka pësu më pa gola, ndërsa Skënderbeu 32. Që do thotë, mënyra lojës të Vllaznisë, edhe pse ishte në dizavantazh në kupë, vazhdon që ta presi kundërshtarin, nuk lu, nuk përdor high press, vetëm kur janë, kur ndryshon, kur është që e do se zbohë rezultatin. E pret skuadrën dhe ka deklarua të, po qka bën që ta fusin vështirësi Skënderbeun, që me siguri e kanë studiu njëna tjetërën, Vllaznia shumë e fort kur ta fal gjysmën e fushës, sepse ka një nga lojtarët më të mirë të momentit që është Gruda, pa heq rendimentin e garantut Malës apo Bala që është rrit shumë, dhe është një lojtar super i shpejtë dhe i fortë që ka rezultat, domethënë kur i le hapësira që ka qenë shumë. Nga ana tjetër, Skënderbeu nëse i druhet sa gjëje, mund të çdoj pak kanë loja vet, sepse kjo skuadër bëhet e bukur kur merë pjesë me gjithë skuadrën fasë, Ulmuse dhe të projekte. Unë mendoj që do t'jenë të kujdeshme, edhe Skënderbeu do jeti kujdeshme. Edhe Skënderbeu mund t'i përgjigjet me të njëtën strategi, të jetë pasur mundet, kjo është kuriositeti, edhe mund pastaj që t'jetë në dorë të episodeve loja. Okej, okay, shohim informacionin e Vllaznis. Si luan Vllaznia sot, si përgjigjet treneri Osmani në këtë, dhe temi ndeshjet sot, me luan Jukaj pra. Risia është Jukaj, portieri i ri, Haka i Esmaili nga krahët, Juric e Stojanovic në qendër, Boshnjaku i krymi parambrojtjes, Gruda, Livoda, Mala, mbështesin Bala. Imperia shto portierin, një zgjidhje imponuar kjo është... Formacioni tip i Osmanit, fitus. I javë të fundit. I javë të fundit. Formacioni fitus, po. Që do të thotë që duhet këtë një sy më shumë Elban nga mbrojtja sot në raport me portierin e ri, sepse këtu është vëmendja. Nga mbrojtja, kam përshtypjen Vllaznia nuk do ndryshoj, do bëj lojën e saj. Në momentin që do ndryshoj, do i lejoj kundërshtarit të imponohet, atje pastaj mund të filloj të ketë probleme. Por mendoj që suksesin në këtë periudhë ka patur se ka tentuar të imponohet. Dhe një nga ndeshjet më pozitive ishte ajo kundër Tiranës, ku filloi nga fillimi deri në fund, edhe pse 3-1, pastaj vazhdonte, sulmonte, ngulmonte për ta mbajtur këtë rezultat pa pushim. Besoj nëse do t'i qëndroj kësaj, lidhur kjo edhe me këtë euforin pozitive që skuadra ka në ecurin për 11 javë që nuk humbet, edhe duhet të them edhe diçka tjetër që janë për mendimin tim dy nga ekipet që sjellin edhe më shumë tifoz, më shumë atmosferë në stadiumet e tyre. Si në Shkodër dhe në Korçë, nuk e di sot për shkak të motit. Sot nuk e di pse një prezencë ka që. Ndoshta jemi edhe pak herë, po pakët, ndoshta prej rreshjeve të qill mund të jetë ftohtë. Jo, nuk është se ata kanë pas ndonjëherë ftohtë në Korçë. E vërtet, edhe më bëri përshtypje kur e pa, shumë pak, pano. Edhe më pak e çuditshme më duket që sa orari nuk është orari i drekës, pra është orari që pano ka qenë një test gjithmonë me Tiranën e Partizanin ka qenë plot. Jo, ka pasur një test Korça, edhe në kohën e suksesit të saj. Absolutisht. Me ekipet e tjera, okay, disi po. Jo, vjen skuadra që është në formë, pra normalisht kjo të ngacmon. Jo, pa kon. Un kujtoj edhe Skënderbeu Kuksi atëherë kanë qenë si ndeshje derbi, domethënë stadiumi i Korçës mbushej plot edhe në ndeshjet me Kuksin kur Kuksi ishte i rëndësishëm. Diçka ka ndodhur aty sepse nuk shoh as tifozërinë, ajo që është që smungon asnjëherë. Po besoj se ato do të jenë pranishëm. Megjithatë, duke bosh ajo aty po. Pas pak nga Korça, Skënderbeu Vllaznia, tepër interesante kjo, një ndeshje që do të mund ta ndiqni në MCN, komentin e Olt Situjani, do të kthehemi me Starovën, Panon dhe Albanin në përfundim të kësaj sfide dhe të shohim se çfarë do të prodhojë ky 90 minutësh takimi tjetër në Durrës, nuk do të zhvillohet. Përtej të gjitha edhe mundësive dhe përpjekjeve, pas orës 17 u shtyn në 18, po përmbytjet e shumta, shiu i vazhdueshëm dhe i lëmbishëm kanë çuar në vendimin final nga Departamenti i Garave pranë Federatës Shqiptare të Futbollit për ta shtyrë këtë ndeshje në një datë tjetër, e cila do të komunikohet në ditët në vijim. Rim tek Skënderbeu Vllaznia dhe kthehemi në fund përfundim të kësaj sfide.